Qëllimi nuk është të ndihmojnë qytetarët me nevojë sociale, por të bëhet fushat para zgjedhjeve, ka deklaruar kështu Elmedina Abdullahi nga shoqata Më Mirë për Tetovën, në lidhje me thirrjen publike të komunës së Tetovës për ndarjen e vauçerëve për kategori të caktuara të qytetarëve për shlyerjen e obligimeve ndaj komunës. Kjo është absurde, thot Abdullahi, sepse është po kjo komunë që ka rritur çmimet e shumë prej shërbimeve. Reagum nda vauçerve për shkak se e ndjejtëm që në fakt qëllimi nuk është të ndihmohen ato që janë hallexhi, po qëllimi është të bëhet tani PR para zgjedhjeve lokale. Për shkak se po e njëjta komunë në fillim të mandatit i hypi 50% tatimet për pronë, e hypi 100% çmimin e ujit, që është diçka elementare, dhe hypi deri 200% pagesën për mbeturinat. Dhe kjo në këtë krizë ekonomike e randon shumë xhepin e qytetarëve dhe po të njëjtët persona që udhëheqin në komunën e Tetovës janë edhe në qeveri dhe ne kemi prit prej atyre të gjenden ndonjë veprim që është të bëhet ndonjë veprim që është e qëndrueshme dhe jo që është momentale dhe që lën të dyshojmë që në fakt qëllimi nuk është për të ndihmuar ato që kanë nevojë për ndihmë, por qëllimi është që të bëhet PR në periudhën parazgjedhore. Ky vendimi i komunës së Tetovës nuk ka kaluar në Këshill dhe le për të dyshuar në aspektin ligjor, tha Abdullahi. Ka njerëz që kanë me të vërtet nevojë dhe edhe ai vauçeri për ato vlen shumë, po fatkeqësisht nëse shiqohet në afat gjatë, kjo tregon se në fakt po të njëjtët persona neve na sjellin në këtë gjendje ekonomike, që bie në kundërshtim në fakt me filozofinë e veprimit. Fatkeqësisht për shkak se nuk ka kaluar në Këshill dhe nuk është vendimi i Këshillit, lën për të dyshuar edhe aspektin ligjor nëse ka të drejtë komuna të banë kështu një veprim ose jo. Ndryshe, ditë më parë, kreu i komunës së Tetovës, Bilal Kasami, njoftoi se do të ndahen 1000 vauçer në vlerë prej 3000 denarësh për të shlyer taksën mbi pasurinë, pagesën e shërbimeve të ofruara nga ndërmarrja publike Shari dhe kompania Saubermacher për qytetarët me nevojë sociale.